Në Kosovë janë bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme për fillimin e vitit të ri shkollor për disa klasa, duke filluar nga 14 shtatori. Këtë e konfirmon zëvendësministri i Arsimit Xhevit Rexhaj, sipas të cilit kanë qenë të nevojshme përgatitje shtesë për të ofruar siguri në kohë pandemie. Rexhaj tha se më 14 shtator pritet të nisë mësimi në shkollë për klasat e para, të dyta, të treta, të gjashta dhe të dhjeta, ndërsa në disa shkolla dhe për klasat e katërta dhe të pesta. Klasat e 7, të 8, të 9, të 11 dhe të 12 do të fillojnë shkollën më 21 shtator, tha Rexhaj. Sipas tij, nxënësit e klasave të fazës së parë do të ndjekin mësimet me orar të shkurtuar dhe do të jenë të pranishëm në shkollë, ndërsa nxënësit e klasave të fazës së dytë do të jenë 2 ditë në shkollë dhe 3 ditë online. Rexhaj po ashtu tha se klasat do të jenë të zvogëluara për të siguruar distancën 1.5 metra nga nxënësi tek nxënësi. Gjatë ditës ka pasur edhe një takim mes ministrit të Arsimit dhe Shkencës Ram Likaj dhe aty të shëndetësisë Arment Zemaj, me fokus pikërisht tek fillimi i vitit të ri shkollor. Fillimi i mësimit do të organizohet në mënyrën e duhur në këto rrethanat krijuara nga pandemia e COVID-19. Të gjithë vendimet e nevojshme do të merren në konsultim me Ministrinë e Shëndetësisë, IKSHPK-n, Ministrinë e Arsimit dhe institucionet e tjera, shkruajti Zemaj në Facebook pas takimit. Qeveria e Kosovës mbyllë institucionet arsimore që prej mesit të marsit, kur edhe u shfaqën rastet e para të koronavirusit, pjesën e mbetur të vitit shkollor, nxënësit e ndoqën online.